Gjykata administrative e apelit kalon në fuqi vendimin e gjykatës së shkallës së parë për hecet në Zall-Gjocaj. Këtë të mërkuru vendos në favor të banorëve të Zall-Gjocaj, pasi gjykata i hoqi licensën kompanisë Seka Hydropower për prodhimin e energjisë elektrike nga heci Zajs në parkun kombëtar Lur Mali Idejës. Prej më shumë se 3 vitesh, banorët e Zall-Gjocaj dhe aktivistë kanë protestuar dhe nuk kanë lejuar që të ndërtohen hecet në zonën e mbrojtur. Brenda një parku kombëtar, faktikisht nuk lejohet bëhet asnjë gjë. As ndërtohet hidrocentral, as prodhohet energji me këtë hidrocentral. Ku është zonë e mbrojtur nuk lejohet asnjë lloj gërmimi, jo më bën punime. Mas një vend botës nuk futet, nuk ndërtohen hecet me ujë pishëm, ata ujë e pishëm e kanë mbledhur të gjithë malin dhe e kanë futur në një vend vetëm për të prodhuar energji. Në zonë të mbrojtur, në park kombëtar, nuk lejohet asnjë lloj punimi. Kurse firma është futur në park kombëtar 2 km gjysmë dhe pothuajse ka, jo pothuajse, por ka marrë punime fare. Vendimi i entit rregullator të energjisë për licencimin e shoqërisë, i cili ishte marrë më 10 nëntor 2020, u kundërshtua nga banorët fillimisht pranë entit dhe më pas edhe në gjykatë administrative. Kujtojmë se edhe më 19 janar 2021, Gjykata Administrative e Shkallës së Parë Tiranë vendosi në favor të banorëve të Zall-Gjocaj, duke shfuqizuar licencën e kompanisë për të prodhuar energji elektrike. Me këtë licencë, kompania Seka Hydropower kishte të drejtën e prodhimit të energjisë elektrike në park kombëtar, por gjykata vlerësoi se dhënia e licencës është në kundërshtim me ligjin, për arsye se prodhimi i energjisë nuk është objekt i veprimtarisë së kompanisë dhe se cënohet ligji për mbrojtjen e mjedisit, duke qenë se ndërtimi shtrihet në zonë të mbrojtur.